Në 10 shtator, Lindita Nikola do t'jetë kryetare kuvëndit të Shqipërisë së numri 2 i shtetit, një intervjis për Vision Plus vetëm pak minuta. Pasi u bë publike detyra që ajo do të mbaj, Lindita Nikola ka theksuar cila do t'jenë prioritetet e saj në 4 vitet e ardhshme. Është një emocion i veçantë për gjithë besimin që më dha, por e përkthyer në një përgjegjshmëri absolute për të bërë maksimumin për ta përmbushur këtë besim, jo vetëm forcës time politike, por për ta kthyer mjedisin parlament, një mjedis vërtet ku debati i shëndetshëm që intereson publikut, etika po ashtu tjetë e dhëna parsore, do t'jenë kryefjala e gjithë veprimtarisë time. Ndërsa ministrat që do të mbajnë të njëjtat poste janë të fokusuar tek mandati e sfidat e reja, duke nisur nga ministja e shëndetësisë, Manastir Liu, e cila betej kryesore ka pandeminë e koronavirusit. Gjithë së bashku, ja kemi dalë të shkojmë pra në një nivel të mirë për sa i përket të gjithë administrimit dhe menaxhimit pandemisë, por ende nuk ka përfunduar, kërkohet një angazhim akoma më i lartë. Un kam prej 8 muajsh që shërbej në pozicion e ministrit të mbrojtjes, por kur fillon një mandat i ri, fillon një qeveri e re. Është një hap tjetër sepse është një ministri komplet e re, është një gjë komplet e re, që kështu është shumë mirë. Sot është patjetër një sfidë e madhe, një përgjegjësi e madhe e shtuar. Bora ka qenë shumë e përkushtuar dhe kam besim që do të punoj mirë. Aq më tepër unë që e njoh sepse e kam patur gjatë këtyre muajve zëvendës ministre. Por ndryshe nga kabineti i qeverisës, lëvizjet në kupolën e Partisë Socialiste duke se kanë krijuar pak kënaqësi. Unë e vlerësoj shumë punën që ka bërë Taulandi, dhe Taulandi është një kolegi im i vjetër. Të dy kemi qenë deputet në Elbasan, sepse unë kandidimin tim të parë kam pasur në qarkun e Elbasanit. Natyrshëm që është një detyrë e vështirë, sfida e madhe, aq më tepër me pritshmëritë dhe vizionin që paraqiti kryetari i partisë. Natyrshëm që dhe unë kam eksperiencën time elektorale dhe partijake dhe do bëjmë më të mirën e mundshme. Unë do të jem mes Elbasanit dhe Fierit dhe ditën e diel ju presim në stadion, sepse luan kombëtarja dhe ju dini, kombëtarja vetëm në Elbasan fiton. Kështu që nuk bie tërmetë në Elbasan. Një gjë është e sigurt që koha do të tregoj që për ato që unë po ju them sot kam shumë drejt. Ndërsa kritikun më të fort gjatë muajve të fundit, Ditmir Bushatin, Rama ka vendosur ta propozoj si kandidat për antar të kryesisë Partisë Socialiste. Kam përshtypjen që në fjalën e tij kryetari i Partisë Socialiste e theksoi që ka vend për të përmirësuar gjithë hapësirën e debatit politik dhe përmirësimi i hapësirës debatit politik, jam i bindur që do të filloj nga Partia Socialiste. Për të qenë antar të kryesisë Partisë Socialiste, garojnë edhe figura si Pandeli Majko, Fatmir Xhafa e Mimi Kodhelje.